U zhvillua sot shorteu publik për ndarjen e 42 apartamenteve të para në dy banesa kolektive të ndërtuara në sitin e Manzës për qytetarët që humbën shtëpitë e tyre nga tërmeti 26 nëntorit 2019. Kryebashkiakja e Durrësit Emiriana Sako u shpreh e lumtur që pas rreth 2 vitesh nga fatkeqësia natyrore, familjet e para po sistemohen në shtëpi të reja që do të dorëzohen banorve brenda këtij viti. Sot në fakt kemi hedhur shortin e parë në apartamentet që mbarojnë brenda këtij viti. Bëhet fjalë për dy pallate në njësinë administrative e Manës, tek siti i ri. Kemi edhe dy objekte të tjera të cilat i përfundojmë dhe ato gjithashtu brenda vitit, por atje do të aplikojmë një mënyrë tjetër, edhe ato të miratuar me këshill bashkiak ku gjithë banorët shprehin dakordsinë për apartamentin që do të përfitojnë. Kështu do të kemi një marrëveshje me disa palëve, të cilët do ta miratojmë në këshill ashtu siç do të na vijë nga banorët. Kështu që është për ne është një sukses, është një demonstrim i punës që është bërë nga bashkia dhe nga qeveria shqiptare për këto 2 vite. Durrësi ishte bashkia më e dëmtuar nga tërmeti 2 viteve më parë, me humbje në jetë njerëzore dhe dëme kolosale materiale. Brenda këtij viti do të dorëzohen 4 pallatet e para të përfunduara, 2 në Durrës dhe 2 në Manzë. Këshilli bashkiak Durrës miratoi në një mbledhje të tij metodologjinë e ndarjes së apartamenteve, që konsiston në shorte publik, si dhe dakordësi mes banorëve. Durrësi ka një specifik tjetër nga qytetet e tjera. Një volum i madh i objekteve do të ndërtohet në vendin aty ku kanë qenë dhe këto pallate janë parashikuar që të ndërtohen duke marrë konsiderat familjet që kanë jetuar përpara fatkeqësisë. Të mbetur prej 2 vitesh pa shtëpi, qytetarët përfitues u shprehën të kënaqur për banesën e re. Me drejt, jo. Sepse ishte një punë e madhe, volum pa mas. Edhe kënaqësia më e madhe ishte kur morën vendimin, që kemi ngjuar gjithë se mos e jon lajmë ngjova shumë. Kështu që jemi të kënaqur. Nga qeveria, nga shteti, përgjithësi nga strukturat, nga bashkia, nga gjithë masat që kanë marrë gjatë këtyre 2 vjetëve. Shumë faleminderit kryetarit të bashkisë. Ju uroj gjithë që t'i gëzoj shtëpitë. Pas fatkeqësisë natyrore të 26 nëntorit, qeveria Rama shpalli me një VKM të posaçme zonën e re për zhvillim në Manzë, ku po ndërtohen 9 banesa kolektive, 5 dhe 6 katëshe, ku do të sistemohen rreth 226 familje. Siti i ri në Manzë, përveç njësive të banimit, do të ketë zona parkimi, objekte shërbimi, qendër shëndetësore, qendër multifunksionale, kopësht dhe fusha sportive.